Përshëndetje edhe një herë edhe për ju në studio. Faleminderit, urime festa. Urime edhe një herë për ju dhe për të gjithë shqiptarët, kudo që janë. E tham që gjendesh në një objekt, themi, jo të madhë, por që është emblem e pavarësisë Kosovës. Normalisht ku janë zhvilluar takime e takimet shumë ta ditë e natë për të arritur deri tek ajo që ne quajmë do thotë dita D, apo jo? Dita finale, pavarësisë Kosovës. Po, gjevdetë, unë po e përsërisë edhe fjallën e profesor Sejdiut, i cili tha që vërtet është një hapsir e vogël, mirë po në me zemër të madhe, sepse ky muzej me emrin Shtëpia e Pavarësisë Doktor Ibrahim Rugova paraqet një rrugtim të popullit shqiptarë deri tek shpallja e pavarësisë së Kosovës si shtetë. Dhe për të biseduar më në detaj rreth këti muzeu, kam historianin Bekim Gashi dhe koordinator i këti muzeu. Përshëndetje, Zotri Gashi. Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur. Së pare, urime 15 vjetore në pavarësisë Kosovës. Faleminderit, njëjtën kohë shfrytëzoj rastin edhe unë t'ua uroj juve dhe gjithë qytetarëve të Kosovës festën e pavarësisë Kosovës dhe urime gëzuar. Po flasim dhe jemi këtu te ky muzej me një emër sigurisht të veçantë dhe do të flasim për rëndësinë e këtij objekti. Po, faleminderit, se pare është rrugës se të tregojmë pak për historiatin e objektit. Ky objekt deri në vitin 1988 ka shërbyer si zyre e Kosova filmit. Në vitin 1988 i është dhënë në shfrytëzim shoqatës së shkrimtarëve në atë kohë, ku në të njëjtin vit kryetari shoqatës së shkrimtarëve është zgjedh doktor Ibrahim Rugova. Ndërsa një vit më vonë, me 23 dhjetor 1989, në këtë objekt themelohet partia e parë pluraliste në Kosovë, Lidhja Demokratike e Kosovës, ku në të njëjtën kohë kryetari i saj zgjidhet njëkohësisht kryetari i shoqatës së shkrimtarëve, pra doktor Ibrahim Rugova. Dhe për 10 vjet rresht, deri në vitin 1999, ky objekt me 84 metra katror ka shërbyer si presidencë, si qeveri, si kuvend. Pra të tri këto funksione i ka luajtur dhe jenë kry punë të tri këtyre institucioneve në këtë objekt për 84 metra katror. Në ju me këtë zotri Gashi edhe nisëm nga kjo hapsirë, nga kjo dhomë. Dhe pikërisht për këtë arsye, presidenti Rugova në vitin 2002 e pagëzon këtë objekt me emrin Shtëpia e Pavarësisë. Ndërsa emrin Shtëpia Pavarësisë doktor Ibrahim Rugova e merë në vitin 2007 nga ish presidenti Sejdiu, një vit në bazdekis presidentit Rugova. Dhe kjo ka qenë zyra e presidentit Rugova si kryetari shoqatës e shkrimtarve, si kryetari LDK-s dhe si president që zgjidhet në vitin 1992 me 24 maj. Po, do të kalojmë edhe tek hapësira tjetër, zotri Gashi, ku është edhe një ekspozitë, sigurisht ka edhe fotografi të shumta. Ku ishim ne duke përfshir historinë e kombëtare të popullit shqiptar nga mitat shqiptare dhe përfundon në pjesën e parë me përfundimin e luftës së dytë botërore dhe do të vazhdojmë këtu nga akti themeltari lidhjes demokratike të Kosovës. Është e rëndësishme të thojmë se këtu e kemi edhe intervistën e parë ku presidenti Rugova në atë kohë si kryetari Lidhjes Demokratike të Kosovës ja jep një gazetë gjermane Der Spiegel, i cili në atë kohë paralajmëron serbë duke ju thënë se edhe ju jeni një popull i vogël dhe nuk është mirë të bëni trysni ndaj një populli të tjerë, se historia e tregon se mund të përfundojë në një fatalitet, gjë e cila do të ndodhë 10 vjet mbrapa, ku tani me Jugosllavia atëshme do ta hapte primatin e një shteti të fuqishëm sepse do të shkonte drejt shkatrimit. Dhe kemi fotografinë kur kryetari i Lidhjes Demokratike në atë kohë si kryetari i shoqatës së shkrimtarëve, presidenti Rugova takohet me ambasadorin amerikan Zimmerman këtu përpara objektit origjinal. Dhe ekspozita vazhdon në mënyrë kronologjike deri tek akti i themeltari i Lidhjes Demokratike me 23 dhjetor të vitit 1989 dhe në mënyrë kronologjike të gjitha ngjarjet që kanë ndodhur për 10 vjet rresht deri në vitin 1999 kur edhe ky objekt shkatërrohet nga forcat serbe. Është e rëndësishme të thuhet se me 24 mars kur bombardohen saqet serbe nga NATO-ja, serbet si kundër përgjigje ndaj NATO-s e djegin zyren amerikanën e Dragodan atë natë, ndërsa të nesër me ndigjet ky objekt. Dhe
në mënyrë kronologjike kemi kohën kur profesor Anton Qeta fillon rrugtimin e tij për pajtimin e gjaqeve dhe ngjarjet të cilat ndodhin kur në atë kohë pushtuesi serb, agresori serb kishte filluar edhe helmimin e nxënësve në përshkolla, marrja e të vetmit televizion në atë kohë tash RTK në atë kohë quhetur TVP, pluralizmi politik dhe kemi kohën kur qytetarët e Kosovës dhe delegatët e Kosovës në atë kohë në fakt nuk lejohen të hynë në kuvendin e Kosovës dhe e ben shpallin e Kosovës Republikë me dy korrik të vitit 1990 para kuvendit të Kosovës, ndërsa dy muaj me vonë, akti me i lartë juridik, kushtetuta e Kaçanikut me 7 shtatorë. Si dhe në vitin 1991 kemi kur qytetarët e Kosovës për mes referendumit 99.87% votojnë për Kosovën Republikë. Si edhe ngjarja e rëndësishme 24 maj, kur Ibrahim Rugova zgjidhet përmes votës së qytetarëve presidenti i Kosovës. Dhe data 24 maj, nga vetë presidenti Rugova edhe sot e kësaj dite në kalendarin zyrtar shtetëror tonin, është si dita e presidentit për ndërë të këtyre zgjedhjeve. Zotri Gashi, faleminderit shumë për gjitha këto informacione, sigurisht herë të tjera do të kemi edhe më shumë hapësirë që të flasim edhe më shumë rreth këtij muzeu. Unë edhe një herë ju uroj këtë ditë të rëndësishme dhe gjatë ditës së sotme presim sigurisht në këtë muzej të ketë edhe vizitat e shumta. Ju faleminderit juve për vizitën edhe pse një minutazh e vogël për të treguar për historinë e këtij objekti, ngjarjet të cilat dhe vendimet të cilat janë marrë në këtë objekt, sepse vetë emri Shtëpia e Pavarësisë të lënë me kuptu dhe e argumenton, sepse nga këtu fillon edhe themelimi apo temelet e shtetit të cilën ne sot po e festojmë 15 vjetorin e saj, edhe njëherë gëzuar juve dhe gjithë qytetarëve të Kosovës. Faleminderit për vizitën. Atëherë ka që nga kjo lidhje e drejt për drejt, ndërsa linjën për e kalojnë tani në studio.